Specialistët për hetimin e krimeve në stacionin e policisë plazh, gjatë patrullimeve të vazhdueshme, me qëllim, garantimin e rendit dhe sigurisë publike, kanë konstatuar se disa fëmijë shfrytëzoheshin për të lypur. Për rastet e konstatuara, mësohet se ja referuar materialet në prokurori, ka nisur procedimi në gjendje të lirë për 5 shtetas, pasi nga verifikimet ka rezultuar se ata kishin ardhur nga Berati për të shfrytëzuar për të lypur fëmijët e tyre, të moshave nga 4 deri 7 vjeç. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së partë të juridiksionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme për veprën penale, keq trajtim i të miturve.